Që të dihet, Jo. Po mirë, faleminderit. Mirëmëngjes, mirë se erdhet. Më thoni kur jeni gati, unë ja nisë edhe njerëz, kjo ke provë. Është ta vini vetën, që po them mirëmëngjes. Ama të anglishës le ta kenë këndor, lutem. E në gati? Faleminderit shumë. Të nderuara media, ose përfaqësues të mediave, të nderuar zonë e industri, mirë se erdhët në Ministrinë e Shëndetësisë. Më lejoni të përshëndes mikun tim dhe mikun e madh të Kosovës, të nderuarin Lucas Mandl. Welcome, Lucas. I'm so glad you're here, and this is in follow-up to our meeting that we had in Vienna. Mirë se erdhët në Kosovë, e mirë se erdhët në Ministrinë e Shëndetësisë. Unë jam shumë mirënjohës për vizitën tuaj, e cila si thash vjen pas takimit tonë të madh në Vjenë me shoqërinë e miqësisë shqiptare austriake, disa muaj më parë dhe për mundësinë që të takohemi sërish në mënyrë që të bisedojmë për bashkëpunimin tonë në shumë sfera, po veçmas në sektorin e shëndetësisë. Edhe një herë ju falenderoj për zemër për gjithë ndihmën dhe mbështetjen tuaj që e keni dhënë personalisht vendit tonë. Me mbet si ju, ne mund të bëjmë një rrugë gjatë dhe të shpejt drejt arritjes së standardeve të Evropës, sidomos në kujdesin shëndetësor. Unë jam shumë mirënjohës për angazhimin tuaj të jashtëzakonshëm për lobimin e madh që keni bërë dhe po vazhdoni të bëni në institucionet e Bashkimit Evropian, Parlamentit, në mënyrë që të lehtësohet lëvizja e mjekëve tonë dhe qytetarëve të Kosovës në përgjithësi në shtetet e Bashkimit Evropian. Njerit, shteti austriak ka mbështetur kërkesën tonë për antarësimin e Këshillit në Bashkimin Evropian, mungesa këto që cilat kanë shkaktuar drejt për drejti dhe kanë ndikuar drejt për drejti në ndër të tjera edhe në trajnimin dhe zhvillimin e shëndetësisë së Kosovës. Sistemi ynë i kujdesit shëndetësor ka nevojë për një partneritet solid me institucionet dhe vendet evropiane, posaçërisht në edukimin avancuar të specialistëve tonë, dhe mundësinë e financimit dhe kërkimit dhe hulumtime shkencore, gjë që nuk ka ndodhur me disa përjashtime individuale. Mungesa e mundësive të vërteta trajnimit dhe financimit dhe hulumtimeve shkencore dedikuar institucioneve shëndetësore të Kosovës, e kombinuar me keq menaxhim apo mungesën e aftësive menaxheriale ndër vite dhe mungesën e infrastrukturës së avancuar spitalore, kanë shkaktuar pabarazi të madhe në kujdesin shëndetësor me cilën po përballemi sot. Siç e dini, qeveria e Republikës së Kosovës është ofruesi kryesor i shërbimeve shëndetësore në vend. Shërbimet ofrohen përmes një rrjeti të gjerë institucionesh shëndetësore publike në të gjithë vendin tonë, të organizuara në 3 nivele: nivelin parësor, sekondar dhe terciar. Ka dhe numër konsiderueshëm spitalesh private të kujdesit shëndetësor, që gjithashtu klinika të ndryshme. Përderisa ka pasur një farë progresi në 23 vitet e fundit, që nga përfundimi i luftës, ende ka nevoja të mëdha të kujdesit shëndetësor të paplotësuara, dhe kështu pabarazia në kujdesin shëndetësor është evidente. Pabarazia në kujdesin shëndetësor është rezultat i infrastrukturës së dobët spitalore, mungesës së ekspertizës së avancuar klinike, mungesë e kapaciteteve të avancuara në menaxhimin e kujdesit shëndetësor dhe disa çështjeve legjislative. Si pasojë e 4 këtyre faktorëve, por më së shumti ekspertizës dhe infrastrukturës, ekspertizës klinike dhe infrastrukturës, gjatë gjithë këtyre viteve një numër i madh, një numër i konsiderueshëm i qytetarëve tonë kërkuan dhe ende kërkojnë kujdes shëndetësor jashtë vendit ose jashtë institucioneve publike, për cilat qeveria siguron një shumë të konsiderueshme të mjete financiare. Ky proces ka qenë i rregulluar dobët, por ne planifikojmë ta rregullojmë atë dhe tashmë kemi filluar duke krijuar marrëdhënie me institucionin
institucionet e vendeve partnere, që janë mjaft dhe duhet të jenë mjaft konkurruese edhe në ekspertizë, edhe në çmime, por edhe njëkohësisht të ofrojnë trajnime dhe edukim të specializantëve dhe ekspertëve tonë edhe në Kosovë, po edhe jashtë vendit. Përderisa përpiqemi të rizhvillojmë institucionet e avancuara të kujdesit shëndetësor përmes partneriteteve zhvillimore dhe mendimin e miqve tanë si ju, ne kërkojmë një model dhe mundësi solide për të përmirësuar cilësinë e shërbimeve të kujdesit shëndetësor bazuar në standardet e Bashkimit Evropian. Por më tepër, kërkojmë partneritetet e tilla dhe me institucionet më shumë do të besojmë se do të jenë të mundshme mendimin tuaj, por që do ta bëjnë shfrytëzimin e resurseve edhe kapacitetet tona shumë më të mirë. Në një fjalë, ne do të kemi mundësi që të kemi qasje në fondet e Bashkimit Evropian për të zhvilluar shëndetësinë tonë. Për këtë qëllim ne kemi bërë një analizë të plotë të gjithë sistemit shëndetësor dhe kemi krijuar një strategji ambicioze afatmesme dhe afatgjate të bazuar në dëshmitë dhe nevojat klinike të Republikës Kosovës, që do të adresojë të gjitha këto çështje që përmenda: infrastrukturën spitalore, avancimin e ekspertizës së të gjitha kapaciteteve njerëzore dhe përmirësimi i cilësisë së shërbimeve dhe paralelisht po punojmë në të gjitha çështjet legjislative. Kemi edhe një çështje tjetër që është specializimet dhe specializantët, dhe ne kërkojmë partneritet me organizata e Evropës dhe ato botnore që të bëjmë akreditimin e specializimeve tona paralel dhe njëjtë me të gjithë botën. Përderisa përpiqemi të rizhvillojmë institucionet e avancuara të kujdesit shëndetësor përmes partneriteteve zhvillimore, ne kërkojmë një model mundësi solide për këto shërbime. Për të bërë të mundur këtë transformim, në bazë të kësaj analize kemi identifikuar 7 shtylla për cilat besoj se ju nga media të gjithë i dini tash, në bazë cilave kemi krijuar një plan për krijimin e 15 qendrave klinike ose programeve të avancuara klinike. Jo secila nga ato qendra duhet të jetë një ndërtesë e re, por duhet me qenë një program solid. Si dhe trajnime, kemi identifikuar nevojën për trajnime të avancuara në 22 disiplina klinike gjatë 2 viteve të ardhshme, të më shumë se 100 specialistëve. Për të zbatuar gjitha këto elemente këtij plani ambicioz për transformimin e shëndetësisë, qeveria e Kosovës, si thash më parë, është plotësisht e përkushtuar, siç u dëshmua edhe me Komisionin Ekzekutiv të Shëndetësisë të udhëhequr nga kryeministri Kurti, por në një kohë ne po kërkojmë përmes diplomacisë mjekësore partneritet solid me Evropën dhe me botën. Ne kemi një vizion shumë të qartë se si duhet të duket sistemi i kujdesit shëndetësor në 5 dhe 10 vite të ardhshme dhe si na duhet të bëhemi pjesë e shëndetësisë botnore. Ju faleminderit shumë për ardhmën tuaj këtu, dhe floor is yours, sir. Thank you, Honorable Minister Latifi. Thank you very much for your hospitality. It's good to be in Kosovo again. Sorry for not speaking in Albanian language, but I tried to share my views and my stances on the things the Honorable Minister has just stated and give you some impression on the current state of play when it comes to my parliamentary work on European level, as well as when it comes to the activities of the Austria-Kosovo Friendship Society, which is specifically, in particular, active in the field of health. Let me share with you that my main purpose traveling to Kosovo was the Pristina Digital Summit, which took place yesterday and the day before yesterday as an initiative, among others, of the Regional Cooperation Council and also the Ministry of Economy of the Republic of Kosovo. And it means so much to me because I always claim, and I want to share this vision with you as well, that Kosovo could become something like the Silicon Valley of Europe. Why is that? In the first place, because Europe is desperately in need of innovation.
of own innovative power and strength. And Kosovo, as we all know, is the youngest state of Europe, the state with the lowest average age. So the youngest population of Europe is located in Kosovo, and as we also all know, these are in the vast majority people who want to work hard, who want to achieve something in life via education and hard work, and who are especially engaged in the field of digitalization, which is already true today. Outsourcing from many parts of the world, as well as institutions, also in the field of health and businesses, especially from Europe, also from Austria, my home country, outsourcing of digital services to Kosovo, to the hardworking people, especially the young ones here, is already in place and is increasing. But what is not yet in place is proper funding for that, is venture capital for that. And this is why we have to spread the message about activities in that field. And here also the health sector is an important field. Before I come to that, I also want to share with you that I highly appreciate that I can be a guest of the Honorable Minister Latifi today, since we already had appointments in Vienna, in the capital of Austria, for health policy talks, also with the health chapter of the Austria-Kosovo Friendship Society. And Minister Latifi was well received in Austria because everybody understood here is a specialist on the one side, and here is a government official who takes care of the citizens in his country on the other side, and both together gives a lot of hope for the future of Kosovo in the field of health and for future relations in that field when it comes to Brussels, the European level, or also Vienna, the ties between my country and your country, Honourable Minister. And this is why I look forward to meetings together with the Minister in Brussels, hopefully this fall, still this year. We work on that in order to strengthen the activities the Minister has just emphasized in the field of health for the citizens. Let me also share, since we are in crucial times when it comes to geopolitics, that again we see what Parliament and government in Kosovo is doing for the citizens of Kosovo. They are caring for the citizens, as the Minister is caring for the patients, and I emphasize that because this is something that's typical for the free world, for free societies, for societies based on human dignity and individual freedom, on democracy and rule of law. And this is something we would not see and we would never see in systems of authoritarianism, of totalitarianism in other parts of the world. So we can again see here is a government and here's a parliament where people work together and reach out to other parts of the world in order to jointly achieve better conditions, better circumstances, and really use the opportunities and take the chances for the future, as the Minister does for the field of health. The Austria-Kosovo Friendship Society, which has been founded in 2015, from the very first day on, focused on the field of health, created a health chapter where doctors from different fields, medical doctors, experts, people from academia, people also from the different stakeholder groups when it comes to health were involved. Under the leadership of Elisabeth Campestrini, that's the lady who is leading the health chapter of the Austria-Kosovo Friendship Society, came together to reach out to Kosovo and to make mutual progress in many fields, especially in the field of mother-child care, something I know also is very much on the mind of the Honourable Minister Latifi, in order to achieve progress and results for mother-child care, as in other fields in the Republic of Kosovo. And I'm really happy and very glad that this work can go on, and the Minister and his structure here in the Ministry of Health is of joint support for this cooperation between my country, civil society based when it comes to the Austria-Kosovo Friendship Society, and your country, when it comes to the government and also the parliament. Let me also emphasize, since I mentioned the government but also the parliament, the field of health and taking care for the citizens, as I have
mentioned before, is something that requires all over the world where it should function, and it will function, and it is functioning in Kosovo, requires mutual support from all political parties of goodwill, from all parliamentarians of goodwill, from all levels of government, no matter whether it would be the municipality level, the regional level, or the national level, and it requires also a strong cooperation between government and the parliament, and that's something I see in the administration of this health ministry under the leadership of Minister Latifi, and I appreciate very, very much, because there is no partisan approach when it comes to health of people and to well-being of people and to the conditions citizens of Kosovo can live. And this is one more reason why I highly appreciate our cooperation here. Maybe one last point when it comes to digitalization. I began mentioning the Pristina Digital Summit the day before yesterday and yesterday, and the opportunities for Kosovo to become something like the Silicon Valley of Europe. Especially in the field of health, things are developing very fast, and innovation is so important. And digitalization really turns a lot of things that were usual in the past in the field of health into a very different direction. So if mutual different interest groups, mutual different stakeholder groups, academia and politics and business and venture capital again, and the young people active in the field of digitalization work together, they can create a lot of opportunities in the field of health, for example, and this is a focused area for us again, in the field of mother-child care, because, for example, in Austria, we have very good experiences over decades with a so-called mother-child passport, as we call it. It's something that's from the very beginning of a pregnancy means to oversee the whole development of the baby and the mother, and goes on until the early ages of a child. And this is something which can even be developed and strengthened and improved in the field of digitalization. And I'm sure not only in this field, but in many other fields, young people in Kosovo who are interested in software development, software architecture, artificial intelligence, and who work hard in that field can contribute a lot to this development for health in Kosovo and beyond. Because in the future, when Kosovo becomes the Silicon Valley of Europe, these innovations will be sold to the world and will strengthen the economy of Kosovo. So we're talking about health, but not only about health today, because things are interconnected. And again, I'm so happy to have interlocutors, people to talk to, which are high-ranking and really contributing to the better of the country, to the well-being of the people, as Minister Latifi, but also other government officials and people from the various political parties whom I'm also happy to meet during these days in Kosovo are doing. Thank you again, Minister. I have learned that you yourself were working here when this place, which is now the Ministry of Health, was a tuberculosis center. I was a medical student here. As a young man, you're still pretty young, but as an even younger man than today, you studied here as a becoming medical doctor. Today, as a specialist and as a government official, you are serving people, patients in that way. Thanks for the good cooperation, and I look forward to all the next steps, especially our very next step with meetings in Brussels and every other endeavor we can undertake together. All the best. Thank you so much. Thank you very much. Before we start taking some questions, I just want to, I was reminded that 20 years ago, exactly this year, we inaugurated telemedicine and telehealth center in Kosovo. It was with funding from Europe that we were able to do that, and it still exists. Now we're expanding that. So you're absolutely correct. This place can be a Silicon Valley of Europe. And even today we have a number of companies, as you mentioned, that actually provide telemedicine services in my former hometown in New York. So very pleased with that, and I think we can get there. Pyetjet të adresohen vetëm për takimin, për të tjerat, ne shumë shpejt kemi me organizu një konferencë këto ditë,
edhe keni drejt me bo çfarë do pyetje që juve interesant. Ju kisha lutur për mirëkuptim, sa vetëm pyetje për takimin. Faleminderit. Zotri Latifi, anaj shpjegoni shkurt në cilat pika ju dëgjova në vëmendje, nëse nuk e bëj thatë për me nëncu edhe dirimin e listës së stafit shëndetësor, thatë në basë qasin në fonde, por në çfarë mënyra bëhen këto? Cilat do të jenë veprimet konkrete pas këtij takimi për shëndetësi, sepse pjesa e liberalizimit në ato janë çështje ndoshta. Saranda, ju faleminderit. Unë kanë erdhur mendoj se ju jeni kirurg. Jo, në fakt pesitorim, këtu dhe nuk e... Jo, po këto premet shumë kirurgjike të mrekullueshme. Shikoni, për me ndërtu shëndetësinë ne duhet me pas planet tona. Mas pare. Me ditë çka po dojna me ndërtu. Për me kërku fonde prej Bashkimit Evropian edhe prej fondacioneve tjera, prej donatorëve tjerë në botë, po marrë veç për hulumtimet shkencore. Ne duhet me pas një vend ku bëjmë hulumtime shkencore. Ne nuk e kemi këtë. Nuk e kemi në realitet as ligjin për hulumtime shkencore. Prandaj, ne kemi fillu me dizajnimin e qendrës për hulumtime shkencore, në cilën do të ketë edhe shumë trajnime tjera, si që është laparoskopike, që është një nga ato qendrat që cilat po i përmendi. Për shkak ne nuk kemi vend ku i trajnojmë mjekët tonë, infermierët tona, studentët e fakultetit të mjekësisë, specializantët tonë në laparoskopi. Këtë bota bën operacione me laparoskopi. Ne i bëjmë 2 operacione këtu, një më shumëti, po herë 2. E kështu që me ndërtimin e sajna, me fillimin e sajna për cilët kena siguru fondet, është fillon kjo puna. Nga kush keni siguru për misionin konkret? Prej Lukzevit. Po. Kemi edhe ditë edhe, na duhet me kriju qendrën për simulime. Ne po presim mjekët tonë me u eduku, po për pas kur qasin teknologji. Është shumë ma letë me gabu gjatë simulimit të një procedure, gabon milion herë nëse dhe. Po pra thaj, edhe këtë do të bëjmë. Edhe kjo është, kemi fondet e sigurume prej shtetit të Luksemburgut, edhe unë jam shumë i kënaqur për atë. Edhe për shumë gjëra tjera. Kur ne për me ndërtu gjithë këtë proces, ne do duhet ta kemi shkollën e mirë në fakultetin e mjekësisë, pastaj specializimet e mira, e pastaj specializantët dalin të mirë, bëhen me subspecializime. Tash, unë kërkoj mirëkuptimin e juaj, se ne po duhet me punu në tri drejtime për njëherë. Në fillim, po na duhet me ndërtu paralelisht, derisa e ndërtojmë infrastrukturën, duhet me i dërgu mjekët tonë që të bëhen super specialista, ose të kryjnë subspecializimet, që ata mu kthy edhe me i udhëheq këto qendra, se Ministri i Shëndetësisë nuk mundet me i udhëheq, pavarësisht se unë jem kirurg edhe mund me këto ato pyetje më kisha mund me i udhëheq. Po nuk mund se ato duhet me i udhëheq mjekët tonë. Të thotë këtë drejt, ne mbase ona tjetër na duhet me ndërtu legjislacionin e këto punë tjera. Ministër, ju sapo jeni kthyer nga një vizitë nga Greqia dhe jeni ndoshta i rrallë nga Ministra e Shëndetësisë në mas shumë të vizita intenzive që keni. Po më intereson cilat janë konkrete këto vizita që po i bëni. A është në projektin e subspecializimeve, sepse është një projekte që po e përmendni më së shumti dhe a keni gjetë fonde për ta realizuar këtë? Duke ditur që mjekët hezitojnë me u shkollu ekstra nëse nuk marrin pagë. Siç tonë ata për shkak të jetës familjes së gjëra të ndryshme. Rresh ne kemi biseduar për këtë punë edhe një herë më përpara, unë ju kam shpjeguar juve shumë qartësi se ne kemi fonde për to. Shteti i Kosovës ka parë, po kemi fonde edhe për donatorëve. Vizita në Greqi ka qenë një nga vizitat më të mira, më konkrete që unë kam pasur çfarë vendit. Megjithëse edhe vizita në Austri ka qenë e mrekullueshme. Edhe vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka qenë e mrekullueshme, të gjitha në drejtim të krijimit të këtyre qendrave dhe trajnimit të mjekëve tonë. Greqia e ka pranuar që na me i specializu mjekët për kardiokirurgji, për kirurgji torakale edhe për pulmonologji. Unë kam qenë dje në spital, e kam pa spitale shumë në përbot. Në spitalet Greqisë kam pa kur deri kësaj radhe. Kur në një spital të madh, Sortiri,
bën 1500 operacione të mëdha të kirurgjisë torakale. Edhe kanë disa operacione inovative që vetëm aty i bojnë, që kanë marrë prej Anglisë, edhe i bën vetëm në Ballkan, vetëm aty bën. Ndërsa në pulmonologji, unë kum pa shumë laboratore të endoskopisë, bronkoskopisë, po ai ishte i papam. 2500 procedura i bojnë vetë, të avancume, unë në pam një përsa ishte. Ata me knasit posaçme në morën edhe specializantët, po edhe specialistat për specializime. Ka edhe shumë elemente tjera që kanë me bashkëpunu me Greqinë, për shembull kirurgjinë e transplantimit, ata e kanë në qendër shumë specializuar në Selanik, më falni. E qysh ka dosht fati që shefi i transplantimit është një mik imi shumë i ngushtë që e një prej marrëdhënieve e punëve tjera që këmë në Rebudës. Ku kanë shumë specialistë po, ministër? Sa më shpejt, qit vjetë besoj se kena me fillu me që. Zotëri ministër, sa i përket këtyre takimeve, po shohim që edhe me vende tjera, mirë edhe me Austrinë, Greqi, keni pas gëgja primitet, si që keni shprehur edhe në rrjetet sociale, mirë po në anën tjetër, ndoshta që me dalë pak jashtë asaj që na tha që duhet me pyet, mirë po këtu po ju presim me shumë kritika për po vende, se po thonë që këtu nuk po punohet, ndërkaq po shkohet në vizita jashtë vendit, apo i adresoni ju më në fund këtu kritika, çfarë mendoni lidhur me to? Shikoni, në këtë gjendje të shëndetësisë, ku edhe po formohen komisione qeveritare, ku kryetar thash është zotri Kurti i komisionit, po thuhet që shëndetësia është në gjendje emergjente, ndërkaq takimet po vazhdojnë. Gjendja emergjente në shëndetësinë e Kosovës nuk është krijuar me 16 nëndor. Ka qenë që disa vite. Edhe ka me vazhdu edhe për disa vite. Nëse ju, gazetarët, ose cili do ekspert në botë, e din një mënyrë tjetër me zhvillu shëndetësinë mërë në natë, ja mërë në disa mujve, të lutem, e ja ka thënë. E marrë me knatësi atë. Për këtë, na duhet infrastrukturë, na duhet ndërtimi i kapacitetet tona, cilën ne nuk mund ta bëjmë vetëm. Ne deri me tani e kanë trajnu njëri tjetrin. Tash na duhet mu trajnu për dikuj që është vërtet ekspert, që të bëhen pjesë e botës. Ata që më kritikojnë, ata kanë drejtë vetë, për që ata është demokraci, mujnë me folë që ka dojnë, veç unë ju kësha lut që të kem pak ma durim, se mjekësia nuk lirohet, nuk bëhet mërë në notës. E s'ka mu bëhet asë mërë në këti viti, e asë mërë në viti tashëm, unë po flasë për 5 dhe 10 dhe tashme, na mi pa struktura tona, me qenë pjesë e botës. Deri atërë, unë nuk kam ku me shku, unë pej nuk me shku me marë ekspert me i prunë Prishtinë, me regullu Prishtinën. Ja me marë për Prishtinët me qunë Prizren. Neve na duhet me shku jashtë, ose duhet me marë atat jashtë me në ndimu neve. Pesh shësu se ku vetëfundit është mungesa banave në çdo klinikë. A jenë të punu në këtë drejtim, po thoni që nuk bëhet brenda natës, po a jenë të mendu se që me bëhet zgjidhjen, sepse a jemi duke raportu që çdo deçën në çdo klinikë ka mungesë të banave. Shkoni mungesa banave është problem shumë serios. Janë ekipet e posaçme që punojnë me ta. Ministri i Shëndetësisë merret përgjithsisht me gjithçka. Po s'mund me një aspekt banave. Po megjithatë, qeveria e Kosovës kur nuk ka dhënë më shumë pare për bana. Nështë na duhet një menaxhim më i mirë i gjithë procesit, na duhet një menaxhim më i mirë edhe i indikacioneve, kështu që absolutisht po, natyrisht po. Çfarë strategji jeni duke përdorur? Urdhën? Çu jeni duke përdorur? Strategjitë me zvoglu nevojën për me zvoglu mungesën e banave. Për shembull, smundjet e rralla, kur s'kan pas më shumë fonde se tash që kanë. Kemi 1700 pacientë me smundje ndryshme të fut të edhe tuberkulozën, që nuk është smundje rrallë, kanë mi pas gjitha banat. Faleminderit. Unë nështë ta keni mirë me pyjtë edhe muzafirin tonë pak, Na po e dim gjendjen e klinikave dhe ju e përmendet, po sa është lista e pritjes për rezonancë magnetike?
Kjo rezonanca magnetike është bon shumë probleme madh. Unë kam thonë disa herë se ka plot modalitete para se më shku te rezonanca magnetike. Që ato na duhet me provu. Të gjitha spitalet renale kanë me pas mëna 2 vjetëve kanë me pas gjithë rezonanca. S'ka radiolog. Ullaj? S'ka radiolog. Teja për shembull ka 2 radiolog, të cilët ju vjen tash është në procedurë rezonanca magnetike, një është ka për pensionimin, një për pensionimin. Nuk ka është tash më marrë tej që të më thëjë një radiolog më dy radiologjia që të më thënë tej. Do të thotë sepse aparaturat mund përësiten, është edhe laparaskopi ju përmendet, që sa vjetë ekziston laparaskopi në Çukukë, që s'u ka hekë lokesja. Po çfarë mund bëhet që çdo aparatura me qenë funksionale të marrë pacientët shërbimet, sepse me investu me drejtat edhe për barna, më fal barna, buxheti historik i barnave prej vitit 2019 është 33-34 milion. Vetëm në vitin 2020 ka pas një përgjysmë. Është sill këtu, sepse lista esenciale ka obliguar smundjet e rrolla. Po çka mund bëhet që çto mund konkretizu, sepse në letër është siç e thonë ju dhe është jo vetëm prej kohës së po prej vitit 2019, po ç'është realizohet. Shkore unë kom thonë gjitha aty në tjerë me gjithë një problem të ri me folë me mu, ka mu gëzu. Të gjitha janë probleme të vjetra. Unë kur thash katër probleme të mëdha që kena infrastrukturën, ekspertizën, menaxhimin. Një nga menaxhimi, problemet të mëdha ai kena në menaxhim. Për shembull, unë isha në spital të madh në Greqi, i kishin 9 salla të operacionit. Po të gjitha ishin një korridor. Si duhet me qenë. Ne kemi 37 salla të operacionit në QKUK. Ato 9 salla të operacionit i bëshin 5.000 operacione në vjetë. Është çështje e menaxhimit. Tash, na seriozisht, s'muna mi kry krejt për një herë, po të gjitha po ja adresojmë. Faleminderit. Ministër Farkash dje ka pas një rast gojë shqetësues për Kosovën që ka ndodhur në ginekologjisë. A keni dëgjuar, ju kanë njoftuar për këtë dhe çfarë mendoni ju? Mu më kanë njoftu me njëherë, e kom dëgju, e kom pa raportin, e kom pa komunikatën e SHZKUK-s, e kom bisedu me drejtorin, drejt për drejt me drejtorin e ginekologjisë. Ajo që ka ndodhë në ginekologji është fatkeqësi e madhe, e është shkas i mungesës komunikimit. Po më marrat anën personale kur unë kom qenë kirurg në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo të mërshme me thonë kur kom qenë dhe vendosja mo, komunikimi me familjen është çështja më e rëndësishme që ne duhet ta bëjmë. Kur dikush shkon sallë të operacionit, kur nuk fillon operacioni me njëherë. Po na kena mënyra me komuniku me familje, me thonë tash po fillon operacioni. Nëse nëse ka një komplikim të madh, ne duhet me lajmëru me njerë familjen. Kështu që kjo është shumë fatkeq, se fëmiu ka vdek për shkak smundje dhe probleme që ka pas, po pastaj është lëndu shumë familja me atë lajm që është shumë i keq. Mu më vjen shumë keq për familjen, edhe për ata persona që kanë qenë të involvuar, se natyrisht se kanë bërë me qëllim, po neve na duhet me mësu për kësaj na diçka në mënyrë që të kemi checkpoint. Çka po bëjmë në çdo fazë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit.